Përshëndetje, shqipet e mia, dhe mirë se erdhët tek një video e për gaming. Sot do lozim FIFA. Sot tani siç po shikoni, se ngatrova, po ja sa kam nisur loj. Ja pra. Ky është ekipi im, kurse ky është ekipi kundërshtarit. Shpresoj që të fitojmë. Mos si e kapi topin me. Dim të lojës. Fau. Nxia jetën. Më fal, sa filloi loja. Jashtë. Oh, që. Hajde fusim në gol. Pas, oh, Brahim, Brahim, Brahim. Op, op, oh, çfarë driblimi Brahimi. Për kokë të Vieira, ishte një offside aty. Wow. Çfarë krosimi dha Brahimi, por ishte një offside. Wow, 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 wow. Çfarë krosimi ishte ai? Super krosim. Dembele, op, Ronaldo fenomen, fenomen, fenomen. Kape fenomen, o, bie fenomen. Ue, çfarë shtylle. Ronaldo fenomeni aty. Op, nëse kapi. Wow, u Marquinhos, u sa i fort mbrojtësi. Op, Kolibia, hop, Brayson, De Jong, Dembele, Ronaldo fenomen, fenomen driblo, driblo fenomeni, mos e driblo. O, ta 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 komën aty. Uet, që mora karton? Jo. Mora faul. Mos jashtë sa noob që qeka ky. E në faul një zdia me e po. U, qa i ka bo shok Ronaldo fenomen. Qa i ka bo Ronaldo fenomenit. O, pas Marquinhos! Wow, një mbrojtje e fort aty. O, Vieira! O, fenomen, po ku jemër? U, që i ka bo Marquinhosi, u, s'le njëri aty. Kush të le me bo gol aty? O, si ishte, si ishte penaltia. O, më ke portieri. Ec portieri me pjesa parë. 0-0 jena pra o çuna, kështu që hajde bëjmë si fusim ja 2-3 gola këtij ekipit. S'kem pak të më pro. Pau! Po, ku e qon mër Vieira atë topin, ore? Ku e qon ky Vieira që atë topin? Oh, op, futi kom, op aty, reach. S'len gol aty. Asnjë s'len gol tek, me bo gol tek skuadra ime. O, fenomeni, qa driblimi fenomeni! Fenomeni! Wow, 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 çfarë priti fenomeni. Çfarë priti pas kam bërë Ronaldo fenomenit. Wow, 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 opa! E nxorën ato dje. Rich, op, Yildiz, Dembele, fenomen, drible fenomen! Ue, sa i dopt. Op, fenomen! Op, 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 fenomeni me top, op, bjerë! Po bjeri mër fenomeni s'ka dum. Op, prap fenomeni, ecë mër jepe aty ke Dembele aty sa asë gjithë dhjës me bo si gjoti mër. Shive Dembele, Dembele ka prap topin mrapç! Dembele! Mos! Bellingham, paska Bellinghami ky, Palmer, Cole Palmer. Po, çfarë kome? S'le skuadra ime gol. Nuk të lën skuadra fuqishme të bosh gol. Pa, Dembele sa i fortë re. O që kapi kjo ndoshtë për portieri Edersoni. Peter të fusim në një lojë. Apo lehtë. Ap, ka më fenomeni aty këtit. Ap, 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 Dembeleja. U që i ka bërë. U, bo, bo, ap, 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 futi kamën, e, kamën, kamën, opa. Op, maroj, loja 0-0. Ua. Ok, hajde, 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 hajde. S'dolëm keq, shumë mirë dolëm. Pak të 0-0 se sa pashëm golin. Mirë, është dhe match. Si më tita burr. Po kjo ka bo 6 pasime, një tri tackle. Si është ai për ti me i forti apo 104 me që e forti Dembeleja. S'ka gjë, do lozim prap. Ose do i fusim gol. O, pas ka bërë qëra Portugalia, kë pas ka Ronaldo kë. Kështë di, u, 107 me sulme. 107 mbrojtje. Oho. Kam 118 defensin, kështu që shyqyr jemi mirë. Kështu që s'mund të hajmë dot gola, shumë gola. Mund të hajmë një, maksimumi dy. Kështu që di se ka Ronaldo. U, 119 Ronaldo, 116 Lionel Messi. Lionel Pepsi. Opa, ka fenomenin unë shoku. Unë shokun, unë shok. Brahimi jepi driblim aty. Opa, opa, kaloj atë. Opa, pas. Op, de Jong! Futi me kamë për tjerë të fenomen. A pas, u çfarë koke për Yildiz? Po çfarë bën mër ti Dembele si ja more topin Yildizit mër ashtu mër. Dembele i marum shive shive. Shive go e këne Dembele në Yildizit s'ka dum që e kanë. Pak të në Yildizi i fut kamën. O bëjni më Op, Messi, op, të fut goler, op, dili për tjerë! Mos futi golin! Ue, çfarë më ka bo muti? Ua, që më fali për shpena. Se thash atë, llafin e pis. Më të mën. Hop, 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 po atë keqen e top. U, që i ka bo Rayson, hop, hop. Hop, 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 ec Dembele, ec, ec Dembele raket. Raqieta Dembele, Dembele! Ui, që ka humbur aty? Dembeleja ime. Se është një raketër. Keni pa Dembele raket ju? Është super. Up, se mi kjo dritë telefonin na falni, ha? Up, gol Viera! Më falni që nëse mi kjo drita e telefonit tash. Qik telefonin në kajkim. Kam 5%, më varet. O, Ronaldo fenomen, o, fenomen. Po je pas, o, Viera, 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 op, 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 op. Driblo Viera, Viera, op, op. Pa më shut! Ue, çfarë power shoot! Kush e priti? U, portieri. Gol! Marquinhos, mbrojtësi i fuqishëm i Brazilit. Shikoni çfarë gol e ka bërë me kokë Marquinhos. Wow. Frim De Jong, De Jong ka bërë kornën dhe ka dhënë një cross të mirë tek Marquinhos dhe Marquinhos. Mu në cep të portës. Gol. Pap koma, s'ke ku me shku. Pap Messi, come on here Messi, hec Messi, hec. Marri pjesa parë. 2-1 për mu. Sa i fort jam, o çuna. Për pak është fort ju. Jam 119 overall, po varet, duhet me ndryshu të lojtar. Po, s'ka problem. Kap Ronaldo, i ka nere. Kap e kap topin aty, e nxori Ronaldo, e nxori Ronaldo. Ty e dia. Op, Messi, ku do shkosh? Ku do shkosh ti, Messi? Op, op. Op, Dembele, op, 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 Dembele, si ishte tu um topin e. Fenomen! Opa, u që i ka bo fenomeni! U ka morë Ronaldo fenomeni kartonin. Qa i ka bo fenomeni këtyrve? Wow, u qa i ka fut? Op, Messi, eca! Sa i s'ka du Messi, op, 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 op! I, dhe portier! Mos, 2-2, kush më ishte ai që më futi golin mu. Ti arrë të rregulloj. O jepi skip! Jepi një mërë skip! Ashtu, ha? Ashtu si jep një skip, unë asu si jap skip. Se kap topi fenomeni! Fenomeni, fenomeni, op, fenomeni, driblim! Op! Wow, fenomen! U fenomen, ha, që i ka bo! U, që i ka bo! U, që i ka bo fenomeni! Tre goditi i ka që lojtarët! U, që i ka bo! Fenomeni aty! Fenomeni, opet! Fenomen! Mos isha se ndrova të Ronaldo me Endrikin. Atë fenomeni se më duhet. Dhe që shumë i fort. Pje, pje, mos, mos, dili për tjerë, po dili mër. Wow, prap, prap, hey. Ue. Po jepi skip, më është 3-3 jena, se s'ke më bu gjë kur të bëj 4-3, unë të është direkt. Mos, ikë fenomen. Endrik, ec Endrik. Po jo të ai, mër Brahimi, mër, po të Endriki, futni një komën aty, mos i leni, mos i leni mutat. O, çuna, na falni për shprehjen, mos i leni se u bënë me nerva tash. Opa, Riqa. Kush ka me i lënë me bo gol ata sa dje mu këtu? Sa dje të lojtarët e mi këtu, opa, opa, iku, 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 goli katërt. Si më re pritje? Ue, qarë pritje? Ue, s'ka shanse. Ui. Ka gjë çuna, mirë dhe match. Si Messi, mor burr. Ka bo dy gola, po dy gola i ka bo, tre gola i ka bo ai. Ronaldo. Ka bo Messi gola. Ah, Messi. Largu dhe una Messi tash. Kishe me Messi, Messi nuk është. Atë kishe në sulm të më të mirë. Ka të mirë dhe të fortit. Hajde, pra, hajde, vazhdim tash. Hajde, vazhdim, vazhdim. Vazhdim se futim, do të bëjmë prap gola. Hajde, vazhdim, vazhdim. S'ka gjë çuna se do bëjmë prap gola, do bëjmë do rikthehena. 112 sulmin. S'ka që me bo mu 112 sulmi se. Kam atë. E kam atë defendin 112, jam 6 overall më i lartë. Shi, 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 pak. Të më rregullu këti tash. Unë future. O, Vjera, po ec! Hop. Ja, pa, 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 pa. Shoku. Do më bëj gol mu kështu. Brahim! Brahim! Fenomen! Fenomeni goditje gol! Ua, fenomeni aty! Qa goditje! Super goditje fenomeni! Fenomeni! That's fenomen se ke rrugën e lirushme! Mos e ktheva shumë anë. Ishte super gol ai me Ronaldo fenomeni. Po, Marquinhos, Sulju! Marquinhos! U, car topi për De Jong, op, op! Yildiz! Gol aty, qa ishte ajo trivela? Duk si trivela. U, car goli mu aty, ishte super trivela jo. Trivela dhe tring. Yildizi i gjumë me djathën, nuk i gjumë me të majtën, që i ra me trivela. Me djathën. Ah, më futi një. Fenomeni, op, po, vetë fenomenet. E të e ke rrugën e lirushme. Bir mu në tre konqin. Oh, qa goli. Mua. Fenomeni mu në tre konqë. Ronaldo fenomeni. Ishte super gol me Ronaldo fenomenin. 3-0 në pjesa parë, çuna, shifni këtu çfarë lojtarësh që kam. Super lojtar. Pa, ku ke me shku më? O fenomeni prap goli katërt. Fenomeno! Oh, shoku që ka prit fenomeni. Oj, që ka prit ai portierë fenomeni. Prison, pason tek Brahim, Brahim, pason tek ai Dembele. E kap topin Vieira, Vieira, gol aty. Vieira, një francez, ikon aty. Bo një super gol, shikojeni. Wow. Super pasimi vjen Vierës. Vieira, gol, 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 aty. S'keni pa këshu ju, jo, derisa t'kem fenomenin gjallun. Kur se kap një njëri topin, fenomenit aty, shikoni fenomenin. Mos, që ka humbur Ronaldo fenomeni. Edhe pse është ikon në FIFA, në FC Mobile, është një lojtar ikon dhe një lojtar i fortë që ka kap topin tashi. Ronaldo fenomeni! Wow, pritje, kush është ajo se dhe i bi tashi me Dembele dhe i bi. Shif po se ja kam fut gol. Shifeni tani pa u shu Dembelea! Qa është ty dhe Dembelea po Ronaldo fenomeni gol aty! Wow, qa është ty dhe kap Dembelea? Mu qarë traversi, wow. Veç kur i bjen Ronaldo fenomeni me kokë dhe shkon drejt në port. Kjo pra është ekipi im, qofse unë e çoj, qofse unë e çoj në maksimum. Pita që di qik attacking, mos bëj në gjë më të mirë. Pa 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 pas. Ah, si gol ti lash me bo. I shansi e kishe se bën dot. Ah, s'ka dumit e 97-ës, apo jo çuna. Fenomeni! U, së ka thonin derisa t'kem fenomenin gjallë. Por, ik topi, por, maron loja. 5-0 për mua. Wow, çfarë lojë? Dhe match. Normal që është Ronaldo fenomeni. Ka bërë 3 gola, ka bërë dhe 2 pasime. Këtë kjo pas ka Ronaldo fenomeni, por Ronaldo fenomeni im ka bërë 3 gola. Kurse tjerët i ka bërë një gol minutën e 15, një gol minutën e 40 edhe një gol minutën e 78 ka bërë Ronaldo fenomeni. Kurse në minutën e 26 e ka bërë Yildiz, kurse në minutën 61 e ka bërë Vieira. Japim continue. Wow. Kjo pra ekipi. Ta hapim këto questet këto. E bëjmë të bëjmë po çuna. Ta hapim të pako. Këti herë se të bëj të upgrade kjo. S'koj që këtë team të dytë. Që këtë rol. Kapiteni im. Do jetë Ronaldo fenomeni. To short free kick-at, penaltit. I ka Ronaldo fenomeni. Left corner. Left. Bi është e majta. Do ta marri Yildizi, se është left winger i majt. Ndërsa i djath është Brahimi, do që do ta marri Brahimi. Okej, ja pra këtu e kena ekipin. I rregullova të gjitha. Okej. Hajde pa lexim prap ndeshje. Ti bëjmë ne atë tre ndeshje të tjera që se dëshirojmë se. Ne bërë këtu head to head. Pro 5. Do të tak, ca loja është. U, pas ka Lamine Yamalin, e pas ka bërë me Brazil, brazilianç. Pas ka më shumë shanco. Okay. Do lozim shumë këtu që ta çojmë paktën pro, ta çojmë paktën World Plus që kam qenë, kështu do loz. Tani do loz shumë kështu, vetëm kështu. Ta çoj siç e kam pas. Kjo pas 117 Lamine Yamalin pa e arrit. Brahim! Yildiz! Po penalti o shoku. Fenomen! Gol! Gol fenomeni. Një parë kështu jo. Yildiz. Kap topin, Brahim. Brahim, rapa, Brahim! Pas të fenomeni, gol fenomeni. Kështu pra luhet me çuna, mo çuna, me pas e luhet. Shive! Gol aty! Fenomeni, fenomeni, op, op, op! Mos! De Jong! Yildiz! Wow! 4-2, hop! Bjerë me port bosh aty çfarë goli keni parë kështu. Bjeri, wow! Sa shumë krosime. Tuap me kokë Ronaldo fenomeni. Pa, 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 wow. O, Brahimi! O, që ka pitit Brahimi, tare. U, çfarë golit, 9-2. O, çuna. Ua. Të them që të marrë të gjona. Ti marrim që kështu tokën, sa? Qikë, që qikë kjo ram duket. Edhe pra, ekipi fort aty. Ekipi im, 8-2 e mundat e tjetër. O, sa pak shanse pas kanë ata. Do shkoj World Class, e çuna, kam pas qenë World Class këtu. Nuk e di, kam pas bo video, se di, kam pas qenë World Class. Të atë video që kam pas bo para 2 muaj. Po se di, të fe, kam pas qenë World Class apo jo. Maksim, unë të janë 2 muaj e 2 javë, 2 muaj e ca. Ma kapi atë topin, what? Jep, jep fenomen! Jep, jep, jep fenomeni aty prap dy herë. E humbi, po s'ka gjë sepse Yildiz. A si gjë s'boni, hop, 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 ti. Dil aty për kokë. Fenomeni! Gjysëm rafishat. Me port bosh fenomeni aty. Brahimi! Wow, sa ka trum. Gol. Gol aty mos! Pas, gol aty! 5-0. Si va të 10-0. Ua, po Yildiz! Prapë kap topin! Prapë fenomeni! Gol aty! Shife Yildiz, kap topin aty! Gol aty! Shikojeni, shikojeni! Gol mos! Se jena 7-0 pra çuna! Edhe goca! Shqipës! Dhe të kisëm vetëm të... Në ekip. Sot ty kena me i sakatuar prap. Nisi. Opa, do vazhdim me pasime. U, ti pas ka dhënë në fenomen, pa pas ka fut. Right winger. Pas ka fut i djath. Ndërkohë unë kur kam Ronaldo fenomenin aty, fut gol Yildiz! Wow! A çau portën, Yildiz! Po ku e pasin kjo për ti e për i ke fenomeni? Yildiz, u, dy gola me të farë. Të jap gjitha ke fenomeni, apo fenomeni vetë. Fenomeni pa u shut, kush ka kush ja për të fenomeni pa atit, pa u shutin atit. Fenomeni, s'ka shans. Brahim, apa pa mos, 4-1 jena çuna. Edhe goca, po qa të bo me De Jong, o De Jong. Ja bëj 8-2, di them të ka bë grua 8-2, di them ku t'ja bëj 8-2. Shife një po sa më bë 8-2. Yildiz, bjeri, gol aty 6-2. Mos me futi gol. Buçar golit ka shëndë me apit por një njoni power shooting tit. Fenomeni që i bje power shoot tashine. Yildiz e ka Yildiz e na lenitar aty po prap gol. Power shoot, gol! Si ishte power shoot, po ishte shoot. Gol! Ui, sa lartë ka që Grayson. Ke pa marrë loja. Tresh aty, për katër së të Ec aty. Ngele tu, fitu vetëm unë o çuna. O, që sa gatova, ok, pas ka marrë 60% kë telefoni, ta ishim të shin karikimi. Pra kurse të ky username im, e pat username si që pat. Do bëj vetëm shumë video me FIFA, o çuna. Edhe goca, sepse është një loj super. Shive, si që është fenomeni tashi, të jape dhe i herë topin unë atit, dal jashtë katrorit. Jashtë katrorit i bi power shoot e shive. U që ndori jashtë lojtari. Shive, prap fenomeni, jashtë katrorit, apo i që kam në katrorit. Po s'ka kush me aprit me mrena katrorit, po jashtë, as jashtë katrorit s'ka kush me aprit, po. Si që asë me i bo. Ku, qa ishte i shumë, me apiti si e shut kru. Dua çfarë goli, ore se apret, ju kam, ju them unë se apret njëri Ronaldos fenomenit. Këto shutat kështu power shutat. Shive, vetëm gola Ronaldo fenomeni, po bo vetëm me power shuta. Shive, power shoot. Gol. Dembelea, power shoot Dembelea! U që ja kam prit Dembeleas po fenomenin, prap ja kam prit. Fenomeni bje power shoot! Gol aty! Fenomeni power shoot, gol aty! Fenomeni power, që jo si të power shoot, ishte gëdi. Se mo në power shoot. Vëtë fenomeni ka bërë gola. Më i shumë që ka bërë gola. Dhe fenomeni. Një shok, që ka bo ky Ronaldo fenomeni sot. Kaq sa ka lut sot, s'ka lut ndonjëherë. Tek e kështu në FC Mobile, jo kështu në jetë reale se në EA Sports. FC Mobile, mirë e kisha. S'ka nëse në jetë reale sa fort ka lut fenomeni, ta dini ju çuna ai kush e ka pa. Bravo i qoftë, sa fort ka lut. Tu fenomeni çfarë goli mund o mund vrim tre konçit. Fenomen power shoot! Ua, pse ja prit fenomenit? Mi ja prit për tje fenomenit, ashtu ë. Gol pse ai fenomeni. Prap, shive prap fenomeni, shive ti dali drejt për tje, shive power shoot prap gol, 3-0. Kollaj fare. Se ato që ta thonë që po ai ky fenomeni se ti fort, po ta marrë seriozisht ky një marrë seriozisht, ta marrë seriozisht unë njëherë në loj, ky fenomeni jo për tjerë që s'ja pret fenomenit, po as i lojtarit tim s'ja pret vetëm në një, po da. Ja, këtë s'ja pret do. E ka marrë seriozisht unë o çuna. Shive ne Ildi si e bë golin maj të konçit. Shikojeni, shikojeni. Fenomeni pra power shoot. Ua, çfarë? Me apit fenomenit ki për tjerë, pra power shoot gol. Kollaj. Do shkoj t'i bin nga mesi fushët. Me... Ja, ku jam mu këtu jashtë katrorit. Shifeni që goli, mos u fut mrena katrorit. Pra prap gol ishte. Me Ildisin, ta provoj mirë. U, që i ra shut normal. Ui, po si ma lanë mes aksionit. Ka gjo, prap, prap, se prap këtu. Shkrum, shkuam pro treshi. Pro treshi, një çuna dhe goca. Ok, prap. Që spanjoll këtu kërë. Fenomenit. Sa shumë shanse ka unë. Në çuna, asi shans edhe goca, asi shans ka më shumë. Në një nga këta. Në të shku world class. Në pa. Qa ka, vënej, ka. Jota Silva, i portugalist. Fenomeni di bi pa shut. U, çfarë jashti? Uf, uf, po di bi pa shut të fut gol. E dia. E dia se për pa shuta fenomeni është më i forti. Po, ja kap, ja predi, del për para ky mbrojtësi. Ne na shive, u qa shtylle, vetëm shtylla ka, pse na herë vetëm po ja pritën e fenomenit po ja prap gole i fut. I thjesht i idhen kot si me bo si portierët të fort, po ja, shive gol tregonç. Mun vrim tregonçit. Shive ti bi pra me fenomenin unë. U sa e ka hudhër e. U ja këti tildit t'ja pritën, po këti fenomenit është zoj qik me ja prit këto pa shutat e goditjet. Shive prap e 6-0 vetëm fenomeni e ka babe. Shive, shive, sa i vje, sa ja pas. Ku është fenomeni? U që po ildi se e kthen aty. Shtylla fenomenit bëhet një gol prapë jashtë. Fenomeni! Apo që ka vjera? Ildiz, gol 8-0. Sakatim. U dyje. Ufa. Op, op, op. World class, bro. Po çuna shikojnë çik ose gotë, shikojnë çik këta videot, videot me FIFA, o shqipe, shikoni se është shumë të bukura. Shifeni. Do hyjmë nesër live. Shkruani, shkruani në komenti se keni hyrë ca veta, po nuk shkruani hiç në live. Shifni pak ato shortët, kam bu dy shorta dhe shumë faleminderit për 1K viewsa që më keni parë 1000 veta, shumë faleminderit. Fenomeni gol. E në as pa shut si. Fenomeni pa u shut. Po ja kthe me kokë aty, Brahim. Apo jo ishte Risa, nuk e di e çuna Brahimi a Risa, po thjesht e futa kot. Që boni golin, golin e dytë. Opa, goli 4. Fenomeni pa u shut. Gol. Mund vrim tregonçit. Hop, gol. Mund vrim tregonçit prap. Hop, fenomeni, hop, hop. Hop, prap. Mund vrim tregonçit. Oh, ja pritja. Ja pritja. Oh. Se ja pret do goditjen e dytë të Dembeles. Sepse Dembele është i fuqishëm. Gol aty prap. 8-0. Ronaldo fenomen. Bjeri. Gol fenomeni aty as pa shut ishte. Gol fenomeni prap. I sakatoi se fenomeni. Erdhi topi te fenomeni prap. Prap te fenomeni. 2-0. Prape. Ja priti këtë herë dhe ishin bo 3-0 po. Ja priti. Pro dyshi. E ta ty. 10.000 kështu të rejnë po kështu. A këto të rejnë që unë më të një të një fajt. 10.000 e ca. Opa, prap kam shanse unë, prap pro dysh, duket se du me çu world class sot, s'ka. Kjo video me FIFA u sa e gjatë, super video. Super video është me FIFA. Pas 118 Lamine Yamalin e pas ka rriti, ja pas ka me bo nej gjë Lamine Yamal. Se shikojeni këta çuna. Po zhut fenomeni! U, çfarë jashti? Si pa shut, jo si të pa shut. Uf, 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 uf. Kush është ky me Vjera? Ecër futi gol me Brahim. Et fenomeni! Ja priti ky, ja priti ky fenomeni te. Opa, opa, futi gol Grimaldo. Fenomeni! U, çfarë jashti? Vjera, pasim! Qa ishte ajo pas? Qa ishte as goditi si ishte pas? Ga, ba, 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 ba. Pa futi gol ky, po hajt, s'ka gjë. Si futi prap. Bir Brahim gol. As Brahim që priti do të qëtë pa shut. Se ka Ronaldo fenomeni! Gol! U shoku, fenomeni këtu, o shoku! 6-2, që t'ja bëj 8-2, t'ja them ta ka, t'i them ati ta ka bë grua 8-2, apo jo, më futi gol. 7-3. E në lojtari ndeshjes për këtë loj se bon gol fenomeni këtu e bon golin këtu, pra tash do ndal lojtari ndeshjes që ka bërë më shumë gol apo jo, së ndoli u pro dy shok. Super fare. Ha i për rejdi tim. Në rejdi s'dashka me i dhënë ky. Gjë më, gjë, gjë, jë më e dzë. Qa ka këtë emër, ka shpif. Që paska vonë. Paska pak shansë ky. Një më shumë shansë se unë. Do shkojmë në World Class shqipe dhe aty do ndalojmë. Sa të shkojmë në World Class, do marrim videon. Se vetëm ajo më duhet, World Class këtu. Opa. Paske 121, paske qulli 121 Francës e paska arrit një edhe e ka qy 121. Kështu i kësaj të Spanjës. E fillu, më falni se nga trollë. Po ha fenomen e bëbje qik shpejt. Pera fenomeni, futi gol. Qa i ka, sa lartë. Po gol fenomeni aty s'dërzohet. Nuk dërzohet, sepse është Ronaldo fenomeni! Uçër, jashti! U, do ishte super gol ajo, po, ky. Gol fenomeni aty me vëdhe me pau shuta! Ky kanë. Kape fenomen. Kape bjeri me bjeri më rjerë. Bjeri më rjerë e shkatrorit, u çar. Mu në dore ka kap, mos, se nuk do të me. Po e ke portieri, më. Opa, më futi golin. O, 3-5. Fenomen, bjeri! Gol, fenomen! Fenomen! Gol aty! 5-5 e barazon Fen Ronaldo fenomeni! E që aty? Qa barazimi? Të Ronaldo fenomeni barazon aty. Fort fenomeni! Unë kujt jam unë kundër Real Madridit? Nuk e të po kundër Real Madrid, hajde të sa këto. Real Madridin do fitoj Milani. Nuk e di pse e ka ndryshu këtë, e kam bo Milano FC. Se ka pas qenë Milan, ka pas qenë edhe Milan. Po pas ka ndryshu dhe i kam bë dhe e kam pas copyright. Edhe pra, Ronaldo. Fenomeni. Sa lart. Sa lart. Prap, Kamili, s'pa shuti. Dhe që i ke bojë. Op, gol fenomeni. Mu vrim tre konqit. Op, fenomeni. Opa, çfarë goli aty? Që ka me ping të kuq, po vari. Si e boni golin kur që ka me ping të kuq? Fenomeni pa shut gol. E dia. Dembelea pa shut gol. E dia, super, e dia. Sa mirë që i di këto gjona tuna. Fenomeni. Atë Ronaldo fenomeni. Bjerë gol. Që bari. Që boni fenomeni bythër. Që na falim për së thashë. Së sa thashë të që i boni bythër, na falim për shprehjen. Edhe na falim për shprehjen në shqipe. Fenomeni me kokë gol. Një sa katoj. Gol prap, 8-6. Gol Yildiz. Turku që një turk Yildiz. Që i ka prit fenomeni. Prit fenomenit ai. Fenomeni gol aty, 10-7. Wow, fenomeni. Ronaldo fenomeni. 10200 sa pra jemi këtu. Kemi që me rrit me marrë ato transferu ato me i qu të lojtarët e tjerë ato transfer points kështu me që janë për training. Kam 10.200 e ca. Që hajde vazhdojmë prap. Vazhdojmë prap o çuna dhe goca ose shqipe. Çfarë kohë, çfarë loje i kena bo. O, pasën më shumë shanse. O, bo. U se kanë timin shanse, kanë 122, 120, pas e që Cristiano Ronaldo. Pas ka rrit maksimum. Të këtë që Ronaldo. Po fenomeni bje parë shumë pa fut gol, mos e apriti. U i bje Ronaldo fenomeni dhe fut gol ja barazon fenomeni. Mos e boni golin. Hop, do ta marrë seriozisht këtë se me hum varja. Fenomeni gol aty ja kthenë. Po, qa ishin gjithë kisht asnjë lojtar sulma. Dhe kë fenomeni. Po ku e jep topin atje më? Go fenomen! Bjer Yildiz, gol! Hop, Yildiz, Yildiz! Fenomen! Gol! Të na falni shqipe se disha me thonë atë shprehjen e keqe, po sa thash se i di që isha në video. U, ku e ka pas ki fenomeni? Po mër se na bon gol, po dili mër futni e gol mër! Shife, 4-7. Ec, bjeri, gol, mos, 5-8. U, sa u mona më nerva tashi. U, bo. Hajde pra. Pra, çuna, me kaq po e përfundoj videon. Kjo pra ishte video, shpresoj të ketë pëlqyer dhe mirëpafshim, shifemi në vazhdim, mirëpafshim, shqipet e mia. Goodbye.